Hekuran Krasniqi vjen këtë javë në Mirazh për të shpalosur më shumë detaje rreth punës e tij si producent e këngëtar. Sa ka ndryshuar muzika shqipe ndër vite sipas tij, pse e mban gjithmonë kapelën në kokë e disa detaje tjera na tregon vetë ai në vazhdim. Tash e sa vite pjesë e skenës muzikore e aktivitetet e tij në muzikë, po i vazhdon edhe sot si këngëtar e producent këngësh. Fjala është për Hekuran Krasniqin, i cili kohën e fundit thotë se është i angazhuar më shumë në studion e tij si producent. Sigurisht që në kohët e mëhershme, kur isha në fillimet e mia, gjithmonë, si çdo artist i ri, përpiqet që të bëjë më të mirën të mundshme për të ardhur sa më shpejt në sytë e publikut. Duke u referuar gjithë kësaj kohe në muzikë, domethënë aktivisht pas luftës, janë shumë eksperjenca mbrana, shumë përvoja, edhe konsideroj që jemi në një fazë të konsoliduar ku ofrojmë shërbime të kësaj natyre dhe unë kam vlerësuar që përfundimisht shoqëria në përgjithësi ka nevojë për produkte cilësore dhe pa rëndësi se kush është në përbërje. Unë gëzohem dhe jam shumë i lumtur që njerëzit kanë dëshirë të jenë pjesë përbërëse e Studio by Hekit, aq më tepër me duete. Është një produkt i cili në brendinë e vet ka dhe pak mbështetje ose suport, bëhet për një arsye që artistat të kenë mundësi pak më shpejt me ardhete publiku, po sigurisht që në fund publiku është ai që jep verdiktin dhe vendos a do ta dëgjoj tutje apo jo. Kështu që nga natyra, siç e dinë të gjithë, gjithmonë kam dëshirë që t'i bëj shtytje punëve, sidomos të këngëtarëve të cilët ndoshta kanë nevojë për një shtytje të tillë, por përfundimisht shumë e rëndësishme që kënga në përgjithësi të ketë një tekst, të ketë një melodi, një muzikë dhe një realizim sa më të mirë të mundshëm. Kjo është ndoshta një prej kritereve që duhet të plotësu për me qenë dikush në bashkëpunim me mua. Krahas studios, Hekurani tashmë ka hapur edhe televizionin e tij, i cili ka për qëllim të promovojë zëra të rinj. Atëherë edhe një herë, sa për informimin e gjithë atyre që na shikojnë, Studio by Heki tashmë është një industri e muzikës, ku në veten e saj ka dhe televizionin të formatit tematik, në këtë rast trajton të gjitha temat që kanë të bëjnë me artin, kulturën në përgjithësi, dhe sigurisht që sirtarit të këtij mediumi të ri që do të shpërfaqet para publikut së shpejti, i duhet që të ketë një arkiv. Dhe jemi në fazën e konsolidimit në kuptimin e asaj që të grumbullojmë sa më shumë materiale dhe për ne mas pakti është me rëndësi fitimi tash. Për ne është investimi dhe ne investojmë në këtë drejtim që të kemi sa më shumë materiale, sidomos prurje të talentave dhe zërave të ri, të cilët do të lënë mbresa tek dëgjuesi dhe shikuesi. Jetëgjatësia e një artisti në skenë, sipas Hekuranit, varet nga talenti dhe thjeshtësia e këngëtarit në raport me ndjekësit e tij. Më pëlqen shumë kjo pyetje sepse konsideroj që artistat e ri të cilët do ta dëgjojnë përgjigjen në këtë rast, ashtu siç e mendoj unë, kuptohet, ndoshta do t'i shërbej në të ardhmen e tyre. Konsideroj që një artist duhet të piqet emocionalisht, duhet të jetë modest, duhet të ofrojë cilësi, të jetë i miqësuar, mos të jetë problematik e kështu me radhë. Dhe mendoj se këto janë ato pikat të cilat i zgjasin jetën artistike secilit artist. Muzika ndër vite sipas tij ka psuar mjaft ndryshime, duke kaluar kështu më shumë në show skenik. Sigurisht se secila periudhë kohore i ka karakteristikat e veta, përbëhet nga komponentet e kohës. Zhvillimi i teknologjisë informacionit, i softverave dhe mundësisë për të pru muzikë sot është shumë më e madhe se atëherë. Që do të thotë, muzika pas luftës, para luftës dhe pas luftës një periudhë deri në vitin 2004-2005 ka qenë e përbërë nga formacioni orkestral, ku është dashur me pas muzicianë të cilët kanë lozur me veglat e tyre gjallë. Sot për shembull i kemi synthesizerat, të cilat në veten e tyre kanë komplet orkestrimin ose lëshon karaoket, dhe njerëzit japin veç interpretimin, domethënë ka kaluar në show skenik më shumë se sa në muzikbërje. Bashkëpunimi me grupin Fisnikët, Hekurani thotë që erdhi papritur dhe se kënga Ajo më mbyti mori një havë të shpejt tek publiku. Ajo më mbyti, sa shumë e deshta o shoku im. Në studio unë vazhdimisht përpiqem që të prodhoj muzikë dhe për çudi kjo këngë kishte vinë melodike dhe vetëm disa vargje të refrenit që i kisha realizuar. Dhe se që më fut në kokë, agimi i Fisnikëve nuk i di as vetë.
edhe ishë si me thonë ora 2:30 ashta mëngjes, dhe thash me thirë, thash aja tu fjetën, thash bileni mesazh pja shkruaj në Facebook, që pi them se e kom bo një këngë, dush me dëgju pa tjetër. Normal, Agimi mu përgjigj pa pikë hezitimi dhe tha do të dëgjoj në qoftë se më përshtatet me kënaqësi më të madhe do ta realizojnë. Edhe unë thash sigurisht që po, se pas pëlqy. Nashta mu pëlqen shumë, po ty s'mund të pëlqy ose nuk të përshtatet e na kret në rregull. Agimi si Agimi që njihet si një artist i cili definitivisht po i përthokon 4 dekada përvoj, është edhe një artist i preferuar jemi, sepse si student shumë herë kam dëgju programin e tij muzikor në autobus tu ardhur konvekt në studime, edhe gjithmonë kam pas qef me pas në bashkëpunim me grupin Fisnikët, se për te muzikës janë edhe shumë njerëz të mirë, domethënë janë unë i vlerësoj ashtu, domethënë edhe mirë erdhi Agimi, e dëgjoj pëlqej shumë, edhe për dallim prej mënyrës punës tij që din mi vonu tekstet ka njerë ka 5 muaj, 6 muaj, mas nesër erdhi me tekst kompletuar. Për ata që nuk e kanë ditur, Hekurani këndon edhe në përdasma e madje bashkëpunimi i fundit me Vani Gjuzën, ai thotë se është tipik për ahengje të tilla. Jam duke u përpjekur që të konkurroj vitin e ardhshëm me një program tipik të dasmës, sepse njerëzit janë skeptik dhe ata kur e ndjekin Hekuran Krasniqin përmes YouTube-s këtë rast ose mediave gjithandej nuk besojnë që unë edhe ndarësëm bëj muzikë. Dhe unë nuk kam hedh asnjëherë muzikë të dasmës në rrjetet sociale, në YouTube, nuk kam kriju kësi lloj muzike. E fundit ka qenë bashkëpunimi me Vani Gjuzin, ku e kam realizuar një tekst dhe muzikë me ndihmën e Elton Nezirit që ka realizuar një orkestrim fantastik të llojit prej Shqipërisë jugut mesme deri kënej Kapollogu dhe është pritje jashtëzakonisht mirë. Është tipike për dasma dhe po e vrej se ditë për ditë po futet edhe ajo në programin ose repertoarin e muzikës së dasmave dhe ndjej super të nevojshme që sa më parë me prodhu edhe një muzikë, domethënë që ka karakter dasme dhe besoj që ata të cilët më kanë pa deri tash ndarse me din fiks çfarë muzike bëjmë ndarse na, edhe muzicientë sidomos e din, po publiku i gjerë gjithandej e di që nuk është shumë informuar për këtë pikë, po unë do t'ja krijoj mundësinë që Hekuran Krasniqin ta shohin se si frymon edhe në darsa. Prezantimi i tij para publikut gjithmonë me kapele ka një domethënie të cilën nuk e kemi ditur. Është një simbol i cili ndoshta edhe më identifikon tek publiku i gjerë, ka historinë e vet. Unë për viti 2007 kur kam realizu albumin tim të parë, kam vizitu një prej kioskeve që ka shit CD-a. Kështu kam shikuar një. Çka më pa, Lara, plot albume. S'disha cilin me kqyr. Nuk kisha edhe komoditet dhe kohë tash me lexu se cilin që ka emrin e çfarë këngë ka bërë kështu me radhë. Dhe konsiderova që patjetër duhet me pas një simbol i cili të identifikon. Kjo ka qenë e para. Rrugës, me krejt këto përvoja që i kam gjatë karrierës sime artistike, muzikore, kam has në tulli farë lloj shmëri, problemesh, të mirash, jo të mirash e kështu me radhë. Dhe kapela e ndroi destinimin, kaloi domethënë në funksion të respektit, të dhënies së një mesazhi se kapela nuk i hiqet gjithkujt. Kapela hiqet në sheh respekti. Unë po me vërtet kam frikë se unë kam flok sa dush, po kam frikë se do të mbin flok se koxha rrallë mbien me hekit kapel. Edhe kështu që unë uroj që sa më shpesh me hek kapelën, sa më shumë njerëzve më dhon respekt edhe më dhon respekt. Dhe ndoshta kjo është a priori për mua dhe shpresoj që një ditë do ta festojmë hesjen e kapelës ku shoqënia jonë do të vijë në çasi derexhe i themi ne ose niveli që t'japim më shumë respekt dhe të marrim më shumë respekt. Para disa jave, Hekurani në një intervistë kishte thënë se ai e kishte sjell Dafine Zeqiri në skenë, ku kjo deklaratë e tij nxiti reagimin e kësaj të fundit, e për këto thumbime Hekurani ka një koment. Duhet me pas parasysh se darsën pa mish nuk ka. Që do të thotë edhe në media, gjithandej nuk do të thotë që gjithë janë profesionistë. Kanë intencën e tyre, që do të thotë përpiqen me organizu informacione të tilla për të tërheqë auditorin e gjerë. Është elementare për një profesionist me kuptu. Për hir të atyre që na shikojnë, do të doja ta thirrsoja deri në këtë nivel, që nëse dikush ndjehet i ofenduar nga unë, kërkoj falje. Por e vërteta është e vërtetë dhe po janë keq. Ai vazhdimisht është i angazhuar duke punuar këngë të reja, të cilat do të publikohen gjatë muajve në vazhdim.
E përveç këngëve solo, do të ketë edhe bashkëpunime.